Deri më tani do ndalim gjerësisht edhe me bisedën në studio se çfarë do të ndodhë pas dy ditësh. Të shtunën e 18 dhjetorit, demokratët janë thirrur, le të themi, mes kuvendit që pritet të organizohet në Pallatin e Kongreseve këtu në qytet, thirrur nga Lulzim Basha dhe kryesia aktuale e Partisë Demokratike dhe referendumit që ishte një vendim i marrë në kuvendin e së shtunës kaluar të datës 11 dhjetor. Por zhvillimet që kanë ndodhur në Seli gjatë kësaj jave dhe përgatitjeve për referendumin. Me mua në studio është bashkuar Akil Kraja, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirëdita, mirë se vjen, kënaqësi. Unë besoj që me shumë interes do të jenë detajet e referendumit, për cilin ju në një farë mënyrë jeni në teren dhe po përgatiteni. Por së pari, ju personalisht keni qenë në kuvendin e datës 11 të shtunën dhe nuk keni qenë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar një ditë më pas. Dhe pse mbritët pak a shumë tek ky vendim ose ju bashkohet zhvillimeve pra të foltores dhe kuvendit datës 11? Kuvendi Kombëtar i datës 11 dhjetor është organi suprem i Partisë Demokratike bazuar në statutet, por dhe në faktet numerike. Dhe si tillë, ai ka vendosur nëpërmjet një vote të fshehtë madje shkarkimin e kryetarit Basha nga kryesia e Partisë Demokratike, ashtu si dhe disa anëtarëve të kryesisë të cilët janë emëruar në shkelje të statutit. Për këtë pasoj, duke qenë se kjo mbledhje e kuvendit kombëtar, pra e Këshillit Kombëtar, umblohet nga një kryetar i cili është i shkarkuar nga organet të cilat janë jo legjitime, domosdoshmërisht prezenca ime do të shkonte aty ku është ligjshmëria, legjitimiteti, aty ku e kërkon dhe e drejta dhe e demokratët vetë. Kështu që në këtë sens, pyetja suaj përgjigjem pa absolutisht pa asnjë dyshim. Partia Demokratike po kalon një proces ristrukturimi, rithemelimi dhe në këtë moment komisioni që ka marrë përsipër këtë proces është duke punuar për statutin dhe për organizimin, siç përmendoi me të drejtë, të një referendumi i cili do t'i japë dhe më shumë legitimitet, më shumë forcë politike tashmë, shkarkimit të kryetarit Basha, ish kryetarit Basha, deputet tashmë, nga pozicioni i tij si drejtues i Partisë Demokratike. Zoti Kraja, si po vijnë përgatitjet e referendumit? Dhe mund të kisha le të themi shumë pyetje. Sa janë anëtarët që do të votojnë? Besoj nuk e di, mund të jetë një numër që ka votuar edhe për zgjedhjet e 13 qershorit, po zoti Berisha akuzoi që janë mbledhur disa karta. Si do të votohet, ku do të votohet, ku do të numërojnë votat? Tre momente. Ky referendum është referendum i Partisë Demokratike dhe i demokratëve, që do të thotë asgjë nuk ka ndryshuar për sa i përket zemrës, bërthamës, energjisë, demokratëve të cilët duan një parti fituese, një organizatë, një opozitë, një strukturë politike që t'i shërbejë atyre dhe shqiptarëve. Kështu që çdo demokrat që e ndjen veten të tillë, që ka një kartë ndarësie është i ftuar po të interesohen, madje përfitoj edhe nga platforma juaj televizive për t'i ftuar ditën e shtunë, pra me 18 dhjetor, të interesohen ku është pika e votimit dhe në qoftë se kanë një kartë antarësie të shkojnë me kartën e tyre. Sa anëtar janë me të drejtë voti ose me kartë antarësie më saktë? Është një pyetje e cila me të drejtë kërkon një përgjigje numerike, por siç u thash pak më parë, çdo demokrat që ka një kartë antarësie, përfshirë ato të cilët mund të kenë patur një problematik, karta e cilëve është sekuestruar, u është hequr nga realishtë, ka patur raste. Ditët e fundit kemi patur raste të cilët kanë patur kartën në seli, në zyrat pra të degëve lokale dhe të cilën nuk i është dhënë. Po, kemi patur dhe rastet tjera, kështu që unë ripërsëris, me datë 18, çdo demokrati që ka një antarësim me Partinë Demokratike. Po ju besoj keni bërë një prologaritë ose sa prisni që të votojnë, shikoni, sepse shikoni, ashtu siç e thash pak më parë, në mënyrë masive mbi 60-70% e kryesive të degëve të Partisë Demokratike janë sot firmëtar pjesëmarrës në kuvendin e 11 dhjetorit. Ata janë përfaqësues të grupit seksioneve të seksovian demokrat, janë shqiptar dhe ne besojmë me bindje që njëjta pjesëmarrje do të jetë dhe në bazë në antarësinë e thjeshtë. Pra ju jeni pak a shumë prisni që mbi 60-70% janë përfaqësues marrë në referendum. Për çdo shqiptar, çdo demokrat që ka një antarësim, një lidhje me Partinë Demokratike të marrë pjesë në këtë referendum datë 18 dhjetor, është referendum i parë dhe më besoni, si data 11 dhjetor, si ky referendum është hera parë që kemi proces bottom up, nga poshtë, nga baza, grassroots, realisht një lëvizje popullore, demokratike për të dhënë mundësinë po sovranëve, votuesve, çfarë është drejtimi që kërkoni Partinë Demokratike, cilat janë nevojat tuaja, kështu që e ripërsëris me 18 dhjetor çdo demokrat të shkojë të votojë. Orari i votimit është nga ora 8 deri në orën 17, se ne votim transparent i hapur me do ta pasqyrojmë në disa pika votimi, kështu që më besoni, ashtu si ishte në sa deg një organizim i jashtë qendrës votimi. Kështu do të jetë dhe 18 dhjetor. Do të thotë në sa deg apo sa qendra, mbi 100 qendra qendra, do ketë disa rishikime të fundit sigurisht, çështje logjistike, por më besoni edhe një herë, në gjithë Shqipërinë janë me mira, me 10 mira demokratë që kërkojnë ndryshim, kërkojnë një themelim Partisë Demokratike, më shumë hapësirë për garën e lirë, më shumë hapësirë për lirinë e fjalës. Me keqardhje madje realisht të gjithë ne ndjehemi të turpëruar, ripërsëris, të turpëruar kur kolegët tan demokrat, deputet Partisë Demokratike, të votuar nga demokratët u çuan në spak nga vetë
Ish zyrtar të Partisë Demokratike e për çfarë? Për përdorimin e logos, logos Partisë Demokratike. Po ç'është kjo? Logoja është e shqiptarëve, është e historisë 30 vjeçare të realisht kemi bërë një histori, jemi futur në Europë, kemi ndarë nga një periudhë komuniste që na ka mbyllur. Partia Demokratike është e fortë që ka sjellë demokratizim, pluralizëm politik dhe mendoni sa e ulët, sa e turp çohen në spak deputet të Partisë Demokratike se kanë përdorur logon e Partisë Demokratike. Kjo është turp. Kjo është një dëshirë për ta copëzuar Partinë Demokratike. Sot madje po lexoj edhe në portale që deputetët e Partisë Demokratike janë hequr nga, komisionet parlamentare. Sepse kanë një mendim ndryshe nga ç'është kjo? Ç'është kjo? Kjo është ta ndash partinë, kjo është të mos duash transparencën, kjo është një Zoti Basha thotë sepse nga... do t'i rikthem sërish çështën e referendumit, po më që dolën këtu Zoti Basha thotë që ka një PD. Shiko, Zoti Basha është një deputet i cili aktualisht është i shkarkuar nga Kuvendi Kombëtar, vetë statuti i Partisë Demokratike i njeh këtë drejt Kuvendit Kombëtar për të shkarkuar kryetarin e Partisë Demokratike. Gjë që ndodhi. Momenti i dytë është edhe referendumi i 2018, referendumi i cili ka për ta legitimuar dhe më tej nga antarësia pra këtë rithemelim Partisë Demokratike shoqëtike. Shqiptarët po largohen, shqiptarët ndjehen të braktisur nga një qeverisje e kapur në skandalin e senatorëve, nuk është 3.8 milionë euro, janë 450 milionë euro. 100 herë më e madhe ai buxhet dhe nga një opozitë e cila duhet ta themi sot po duket sikur gëzohemi po e ka vonuar këtë rast me muaj me vite të tëra. Un vetë kam qenë kryetar bashkiak, un vetë kam qenë ndër personat më aktiv në denoncimin e afërs senatorëve dhe me besoni apo jo hapësira që un kam gjendur si në media por dhe brenda forcës time politike ka qenë relativisht limituar. Shqiptarët kërkojnë ndryshim, shqiptarët kërkojnë idealizëm, pasion, vendosmëri dhe kurajo. Nuk mund të dalim nga ky shtet i korruptuar dhe kriminal nëse nuk kthejmë po dashurinë për Shqipërinë, po dhe dashurinë për demokracinë, për votën e lirë, për një përfaqësim dinjitoz dhe të ndershëm ndaj shqiptarëve. Se kam ka edhe një mori pyetjesh që do të bëj. Në mbi 100 qendra votimi, le të themi do të votohet apo do të jetë vota për referendumin të shtunën. Me le të themi vulën e re, me logon e re, ku do të numërohen votat? Në secilën deg apo si? Ashtu që janë numëruar gjithmonë, do ta shikoni që organizimi do të jetë si në 11-tor, perfekt, digital, një organizim i cili ka si qëllim të bëjë transparencë, po dhe të lërë gjurmë solide për të ndërtuar një parti demokratike më të fortë, administrativisht më cilësore, po dhe më afër antarësisë. Të bësh një referendum është hera parë. Në Partinë Demokratike, në Partinë Socialiste ka patur një referendum që ose mbani mend, një lloj vote në kuvendin e tyre, nuk e mbaj mend titullin e saktë, që mos kemi votë. Pra, vot kundra votës. Kjo ishte shembulli që ka sjellë Partia Socialiste, shembulli që Partia Demokratike rithemeluar tashmë është çfarë? Sa më afër antarësisë, sa më shumë demokraci, çdo njeri të ndjet zot i vetes. Vetëm në këtë mënyrë, nesër ne mund ta njohim që dhe taksat po janë tonat, nuk janë politikanëve që i abuzojnë, nuk janë të deputetëve që janë të shitur, nuk janë të shtetarëve të korruptuar. Vetëm duke ndjerë pronësinë që nga forca politike e deri tek institucionet që na drejtojnë, vetëm duke forcuar këtë marrëdhënie demokracie llogaridhënëse, ne mund ta luftojmë korrupsionin. Korrupsioni nuk luftohet me deklarata butaforike, nuk bëhet as me deklarata shtypi, por bëhet duke qëndruar po në radhë të parë me moral, në radhë të parë me vërtetësi ndaj vetes. Nuk ka rrugë tjetër përposa sa forcimi të demokracisë brendshme. Aty fillon dhe forcimi i demokracisë për mbar vendin. Të kuptoj. Ni ka diçka zoti Kraja, asnjëra palë, nëse do të quajmë palës, sepse mund të etiketoj le të themi edhe gabim. Ne kemi edhe në mediat një, ju lutem, një lloj edhe të çashojmë ne edhe nga jashtë. Nuk një njëra tjetrën. Ne kush do të jetë një arbitër apo një gjyqtar? Nuk e them dot, nuk e them dot. Asnjëra palë po shkarkon njëra tjetrën. Jo, nuk është se nuk e njeh. Statutet në gjykatë do të jetë gjykata apo kush? Kuvendi i 11 dhjetorit, përkundrazi, për shkak se e njihte Lulzim Bashën e shkarkoi nga pozicioni. Dakor, në këto karrëci. Në këto kushte që ne jemi. Ka shumë rëndësi. Për shkak se e njihte si kryetar e shkarkoi. Që do të thotë e njihte si entitet dhe u shkarkua. Po, ndërkohë që nga krau vetëm me votimin fshet. Po, nga krau tjetër që më që po qen këtë fal, aty u refuzuan demokratët, nuk u njohën demokratët. Ato 5200 firma delegatësh. Delegatët kush janë? Janë kryetar grup seksioni, kryetar degësh, të zgjedhur të Partisë Demokratike, administrata apo dosta. Kush janë këto? Unë nuk i njoh. Pra, kemi një ish administrat që nuk pranonte të njihte demokratët bazën dhe kemi një bazë që po i njihte këto institucione dhe prandaj i shkarkoi brenda kuadrit legjislativ që drejton Partinë Demokratike. Si e shikoni shoftë edhe lëvizjen e zotit Berisha apo këtë betejë nëse ne e quajmë Basha Berisha, është një betejë
letemi personale mes këtyre dy personazheve apo edhe Berishës ndaj Shtetit Bashkuar për dinjitetin siç ai e ka theksuar edhe vetë. Pika parë, ju përmendët me të drejtë fakti që këtë postimin e ambasadës amerikane sot, i cili thot 200 raste 00, është vërtet shkërkuar vërtet falë dhe nuk është hequr në ngrat. Gjë që Berisha ka kërkuar nuk u vend apo edhe gjatë ditës së gjenin time, gjithashtu është hera parë që një nga këto 200 persona ka shkuar në gjykatë një shteti neutral për të kërkuar drejtësi. Që thot ka një herë të parë dhe nga krahu i kësaj vendimarrje gjyqësore. Kështu që do të thot betejë e Sali Berishës nuk duhet ngatruar me betejën e demokratëve, ato janë një dhe nuk janë një. Një në sensin që po, fundfundit për çfarë po luftojmë, për dinjitetin njerëzor, që ne të jetojmë në Shqipëri si qytetar të denj ku ne nuk abuzohemi nga krimi organizuar, nga taksa pagusit, të cilët vetëm na vjen. Qëllimi është të realisht të kemi një Shqipëri ku ne të zhvillojmë të ardhmen tonë si qytetar të denj europian. Po, dhe me një ëndër me një vizion për Amerikën, pas ndryshim për këtë pjesë. Dhe momenti i dytë është pjesa e absolutisht e një force politike që kërkon ta ndryshojë shoqërinë. Dhe shoqëria shqiptare nuk mund të ndryshohet në rast se ne nuk jemi të sinqertë me veten duke thënë që po, mund të ketë një situatë që nuk është e lehtë, padyshim, nuk është e lehtë, por siç e ka thënë dhe zoti Berisha vetë, siç e ka thënë të gjithë demokratët, ne jemi në një marrëdhënie historike, kombëtare, shtet formuese me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra është një misi e cila nuk mund as të kriset, as të dëmtohet për shkaqe të këtij momenti. Një moment që do të kalojë t'jeni të bindur, vetë në Shtetet Bashkuara ka me vjetra mbështetës si shtetas amerikan, shqiptar, po dhe nga administrata amerikane, të cilat kërkojnë çfarë? Një Shqipëri të liruar nga korrupsioni, një Shqipëri me një sistem drejtësie të fortë dhe mbi gjitha me një politikë jo të kapur. Politika shqiptare është e kapur. Dhe ashtu është shumë i këtë gjë. Diçka sepse të thash ne presim edhe zhvillimet nga GKKO është lënë në burg. Pra masa e sigurisë për ish ministrin e mjedisit Lefter Koka është arrest në burg, pra lënin në fuqi e masës dhënë më datë 12 dhjetor dhe kjo është masën 12 dhjetor është dhënë në mungesë. E theksuam të paktën edhe në atë komunikim që ne kemi mësuar që ka pasur ish ministri i mjedisit Lefter Koka në seancën e ditës sotme, ai ka mohuar që të jetë i përfshirë në dosjen e incineratorit të Elbasanit, paktën për ato që po hetohet dhe në përfitimin e 3.7 milion eurove të paktën për këtë dozë, duke theksuar se nuk ka shkelur ligjin. Ne do të rikthehemi zhvillimeve të Partisë Demokratike, të presim pak dhe qëndrimin e avokatit. Është kjo një shenjë që drejtësia dhe SPAK-u po funksionon? SPAK-u do të japë absolutisht rezultate që ne si popullat ta cilësojmë të suksesshme vetëm atëherë kur të mos merremi me qoshet, po të merremi me bërthamën. Ish ministri Koka është një qoshe këtij skandali. Bërthama është vendimarrja abuzive disa ministrive që brenda një dite kanë marrë mbi rreth 10 vendime në mënyrë të palishme dhe mbi ato 450 milionë euro që përmenda pak më parë. Përfshirë këtu dhe Bashkinë Tiranë. Bashkia Tiranë është kryeqyteti i vendit, është qyteti më i madh i Republikës dhe absolutisht me një buxhet në këtë skandal që i kalon qindra miliona euro. Nëse ne merremi vetëm me periferinë, siç është zoti Koka apo dhe ato kompanitë fantazm të cilat abuzonin në këtë incinerator, ne thjesht do të forcojmë e mështej dyshimet e qytetarëve në reformën e drejtësisë. Ndaj SPAK-u ka një detyrim madhor që në këtë rast flagrant korrupsioni 450 milion eurosh, ku janë përfshirë dhe individ të cilët janë të lidhur dhe me mediat, duhet i shkojë deri në fund vetëm me një qëllim. Nuk ka sprov tjetër për reformën drejtësi. Pa u ndëshkuar dhe Edi Rama dhe të gjithë personat të cilët kanë realisht një influencë skandal publikisht për ta mbrojtur, kanë vendimarrje dhe administrative në këtë proces, ne besoj dhe gjithë shqiptarët dhe gjithë publiku që na ndjev do të vazhdojë të ketë dyshime për reformën drejtësi. Po sa diçka pak më parë që jeni në brendësinë kësaj çështje dhe madje thatë që edhe Partia Demokratike po i quajmë zyrtare se tani le të themi nuk të ka dhënë atë hapësirën e nevojshme. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur fare thjesht që media. Se dia për shkakun zoti Basha sigurisht kur denoncoi pafund mbajtin konferencë gati 1 orë gjysmë vetëm me këtë temë. Po, sigurisht. Mediat kanë patur një influencë të jashtëzakonshme në trajtimin e kësaj çështje. Dhe hapësira për trajtimin në rastin e senatorit, në rastin si ish qytetar bashkiak i Bashkisë Tiranë, ka munguar në mënyrë të qëndrueshme. Madje përfitoi edhe nga hapësira që ju po më jepni për të rikujtuar dhe publikun dhe uroj dhe gazetarët tuaj për të thënë që Klodian Zoto është në bashkortaksi me një kompani e cila është e lidhur drejt për drejt me Bashkinë Tiranë, Eco Recycling. Është kompania që menaxhon plerat e sharrës. Pra, jo, po, tek partia ju ari përsëri edhe një herë. Okej, të lutem, sepse kemi
Okay. Jo, sepse kemi avokatin. Prandaj e kemi pritur zotin Braga, avokatin e patjetër. E ish ministrit, kështu që patjetër. Mundojmë ndjekim qëndrimin e tij. Besoj është është Braga një interes ndjekim. Do të ndodhin seancë dhe qëndrimi i klientit tuaj ish ministrit Lefter Kopa. Në seancë sot pak mikrofona. Uli çik. Hapuni çik. Sot ishte seanca për vlerësimin e caktimit të masës dhe pyetja e personit nën hetim, dihet që është Lefter Koka. Është një seancë që sipas procedurës bëhet brenda 3 ditëve, pavarësisht se neve vendimi i caktimit të masës i datës 12 na u njoftua dje, por megjithatë brenda kushteve dhe rregullave që janë caktuar seanca dhe kjo që vlerësimi i caktimit të masës së sigurimit të arrestit në burg. Sa të kaq qendrim mbati Zoti Koka? Lefter Koka mbajti atë qendrim që i përgjigjet të vërtetës dhe realitetit, që është krejtësisht i papajshëm. Pra, ai akuzohet për shpërdorimin e detyrës në pozicionin e ministrit të mjedisit që ka qenë dhe konfirmoi edhe një herë që nuk ka asnjë përgjegjësi në lidhje me procedurat që janë aplikuar për flas për impiantin që është në Elbasan. Sipas Zotit Koka, kush e ka përgjegjësinë? Nuk u fol për përgjegjësi të tjerëve, por kur Zoti Koka nuk ka përgjegjësi, ai nuk ka ludon fare për përgjegjësinë e një personi tjetër, sepse ai thotë që në gjithë këtë proces të impiantit të Elbasanit, i cili duhet të thonë që është një impiant në këmbë dhe i dorëzohet bashkisë Elbasanit në fund të dhjetorit apo në fillim të janarit, nuk ka përgjegjësi asnjë. Do të thonë, duke mos pas vetë përgjegjësi, ai nuk ka ludon dhe as mendon që ka përgjegjësi në një tjetër. E vërteta është që ai akuzohet për shpëdorim detyre kur gjithë procedurat, gjithë korrespondencat, ai paraqiti dhe sot në gjykim, qoftë në premjet në qoftë në thënien e atij, është që aty nuk ka asnjë përgjegjësi. Po pse ndodhet pas pangave? Spak thotë që ka marrë 3.7 milion euro në formë rishfeti. Tani, në qofë se flitet... Njoftimi zyrtar e thot pak, ta e vërtet është të dy. Njoftimi zyrtar nuk ma mundja tjetë ky, sepse aty nuk u tha nga prokuroria, sot që ka marrë 3.7 milion për kundrazi, dhe për korupcionin që flitet, si akuzë ndërvaru nga shpërdorimi dhe tyre si minister, duhet që të provohet që të shbërë ky korupcion. Po pra ku në ditët të pasimit të produkteve të vetës penale? Gjithmonë edhe sot, dhe Lefter Koka dhe neve, u morëm sepse ky moment procedural ishte pikërisht për këtë që tham më parë, u morëm me veprën penale të shpërdorimit të detyrës si ministër. Dhe u them edhe një herë që nuk ka përgjegjësi penale Lefter Koka për zbatimin e procedurës për impiantin Elbasanit si ministër. Avokat, a është normale që klienti juaj nuk është marrë në 2 vjet hetime në pyetje asnjëherë në lidhje me këtë çështje? Është vërtet këtë fakt? Ky është vërtet ky fakt. Të me që më bëre pyetje, duhet ta evidentoj edhe unë. Nuk është normale që ai të jetë personi i hetim, nuk është pyetur asnjëherë dhe nuk është normale që Lefter Koka, pavarësisht nga pozicioni që ka patur, sepse unë them që fillimi i këtij procesi ka qenë politik, që nga momenti i kallëzimit, që nga momenti i vazhdimësisë dhe sot mora vesh që për asësi që është bërë prapë një shtojtës kallëzimit nga partia e LSI-s. Pra unë mendoj që është momenti politik që ka diktuar në fillimin e kësaj çështje penale. A ka njëjë material? Dhe për sa i përket pyetjes që thatë juve se aty do dal, nuk është normale që një person ish ministër, ish deputet, kryetar bashkie, të merret nën hetim, mos të befas, dhe të arrestohet kur nuk është pyetur asnjëherë. Pra, kushdo nga juve, por të paktën unë me eksperiencën time si avokat, them që nuk është absolutisht normale që ish ministri të merret i arrestuar aq më tepër që nuk ka asnjë nga ato kërkesat e ligjit që flet për arrestin, nuk i shmanget hetimit, nuk manipulon provat, bile ai u gjet në banesë, i priti dhe oficerët kur ndodhi arrestimi dhe kontrolli banesë dhe kontrolli i personal. Pra, normalisht nuk është normale do qoftë. Po pak ku e bazon kërkesën për ta mbajtur në burg? Çfarë dyshon që mund të bëjë Zoti Koka nëse është? Ato që keni lexuar ju nëpër gazeta, tani problemet janë të hetimit dhe na lejon një pyetje të fundit. Është ky arrestim politik? Si? Është arrestim politik sipas jush, më qenë se procesi ishte politik. Jo, këtë nuk mund ta gjykoj sepse kallëzimi është politik. Them arrestimi tani në vazhdimsi neve do merremi me procese provore. Jo, ato prova që janë që ne i morëm ne tani brenda 5 ditëve nga momenti komunikimi vendimit do na vjet në dispozicion dhe do bëjmë ankimin ton në gjykatë apelit. Faleminderit. Ky është komunikimi dhe qëndrimi i avokatit Lefter Kokës, pranë ministrit të mjedisit Fatmir Braka, ai thotë që nuk ka lidhje me dosjen apo me tenderin e incineratorit të Elbasanit dhe po ashtu nuk quajti normale që ish ministri i mjedisit gjatë kësaj periudhe, pra edhe për llogaritë hetimeve
nuk është pyetur paraprakisht dhe ka theksuar pra se kallëzimet kanë qenë politike, nuk shuhet as normale që edhe gjatë ditës sot me kemi pasur një tjetër, le të themi shtes apo shtojs në kallëzimin penal mbritur nga LSI-a. Arsen Rusin e kam në komunikim, besoj edhe më dëgjon, pra Lefter Koka është lënë mas sigurie arrest në Burg. Avokati ka theksuar se do të vijnë ndjekin edhe gjitha procedurat dhe të apelojnë këtë vendim. Arsen, jemi së bashku, lutem më thuaj, është lënë në mas sigurie pra arrest në Burg, por avokati kishte një sër pretendimesh, siç besohet edhe normale në këtë rast. Brenda 5 ditëve do të bëjmë ankim, sipas avokatit për herë të parë pas arrestimit ka folur dhe ish ministri i Mjedisit Zoti Lefter Koka. Jam i pafajshëm, më shprehu ai në seancën gjyqësore, ato çka ne kemi raportuar, nuk prish provat, nuk largohemi jashtë shtetit, nuk kam asnjë rrezikshmëri shoqërore, më hiqni arrestin në Burg. Gjithsesi kjo kërkesë e tij është refuzuar, është lënë në fuqi masa edhe në 12 dhjetor. Për herë të parë kemi mësuar nga avokati Fatmir Braka se që nga momenti i vënies në hetim nuk është pyetur asnjëherë ish ministri i Mjedisit Zoti Lefter Koka, e ka quajtur një kallëzim politik atë të Lëvizjes Socialiste për Integrim Zoti Braka, i pyetur nëse ky është një arrestim politik apo jo, ai nuk ka dhënë një përgjigje të tillë, por është shprehur se do të shikojmë si do të shkojë procesi. Ne jemi për pafajsi, nuk ka shpërdorim detyre, nuk ka korrupsion e për më tepër nuk ka as pastrim parave. Gjithsesi Prokuroria i ka këto tre akuza, korrupsionin në vlerën 3.7 milionë eurove, shpërdorimin e detyrës dhe pastrimin e parave si përfitimi i paligjshëm të parave të marrë në formën e korrupsionit. Rreth e qark gjykatës kanë qenë dhe të afërmit e ish ministrit Lefter Koka, po ashtu edhe vllai i tij i cili ka ndjekur këtë proces nga afër. I pranishëm në seancë ka qenë vetë ish ministri i cili ka kërkuar përpara gjykatës dhe prokurorit më sillni provat pasi në të kundërt me këto prova që u paraqesni që është kallëzimi politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim, unë jam i pafajshëm. Por deri në momentin që do të bëhet gjykimi në themel, por e do të vendos apeli i gjykatës posaçme kundër krimit të korrupsionit, ai do të qëndrojë në qeli. Brenda 5 ditëve do të bëhet ankimimi. Ne kemi siguruar dhe një kopje të dispozitivit, nuk e ndi mendimin e regjisë, nëse është e mundur ta kalonim në transmetim edhe për ta lexuar. Gjykata shprehet se vendosi vazhdimin e masës së sigurisë, arrest në Burg parashikuar nga neni 238 i kodit procedurës penale ndaj personit në hetim Lefter Koka. Ngarkohet prokuroria e posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar dhe policia gjyqësore për ekzekutimin e këtij vendimi. Nga ana tjetër, në përfundim të gjykimit zhvilluar në praninë të prokurorit Klodian Brao, të personit në hetim Lefter Koka dhe mbrojtësve të tij, avokatit Fatmir Braka dhe Julian Mërtiri, gjykata pasi shqyrtoi në tërsi rrethanat të çështjes dhe çmoi dhe vlerësoi në tërsi provat e marra në seancën gjyqësore, nënshtruar rregullave të gjykimit, dëgjoi palët në të cilat kanë kërkuar prokuroria vendimin e masës së sigurisë së arrest në Burg, mbrojtësi i personit në hetim, caktimin e një masë sigurie më të butë dhe Lefter Kokën, jam dakord me avokatin, pra një masë sigurie më të butë, atë të heqjes së arrestit në Burg, qoftë detyrimit të garancisë pasurore, hetimit në gjendje të lirë, apo masës së arrestit në shtëpi, gjykata ka vendosur vazhdimin e asaj mase të dhënë më 12 dhjetor 2021 arrestit në qeli. Do të jetë pas 5 ditës gjykata apelit kundër krimit të korrupsionit që do të shqyrtojë kërkesën për heqjen e arrestit, por kjo ishte gjithçka ka ndodhur në seancë me dyert mbyllura ku ish ministri për herë të parë ka deklaruar jam i pafajshëm, nuk kam shpërdoruar detyrën, korrupsion nuk kam bërë asnjëherë, po aq më tepër edhe pastrim parash. Do doja të sillja një detaj në fakt në asetet e sekuestruar ish ministrit është edhe një kompani e pijeve alkolike në qytetin e Durrësit që ai ka. Report Televizion është interesuar pra në prokurisë posaçme kundër krimit të korrupsion, pse pikërisht kjo kompani është arrestuar, mos ndoshta aparatet e marra në mënyrën e korrupsionit siç e gjykon SPAK janë përdorur për të investuar në këtë kompani. SPAK është përgjigjur, kjo kompani është me burime të ligjshme, por i korespondon vlerës të cilën ne dyshojmë që ka qenë një vlerë pasurore në formën e korrupsionit të tërhequr nga llogaritë bankare, dhe kjo është arsyeja pse është sekuestruar kjo kompani. Pra, për ekuivalente, pasi me origjinën e saj, kompania e pijeve alkolike, po afër 3.4 milion dollar, është me burime të ligjshme, por i korespondon vlerës që SPAK e dyshon dhe e heton ish ministrin si të përfshirë në një afer korruptive. E qartë. Dhe mirë Arsen, të falenderoj për këtë komunikim, se këto ishin gjitha detajet, pak të në të që ka ndodhë gjatë ditës sot.
Ishim pra edhe me kolegun Ersin Rusta. Gjel besoj dëgjova qendrimin avokatit, normalisht është profesorësi ligjor, po për të mbyllur së bashku këtë diskutim, sepse ju thatë që edhe Partia Demokratike që denoncon, le të themi me zë të fortë këtë afër të senatorëve, ju thoni që pak a shumë denoncimet, se edhe PD-ja ka bërë denoncime për kallëzime, i ka zgjatur në kohë. Nuk e di ç'nuk kuptoni me këtë. Patjetër, ka një VKM e cila krijon skemën e senatorëve, dhe që brenda një dite në 16 dhjetor 5 vite më parë, ju qua 9 ministrive, e firmosën 9 ministri, hartuan kontratën dhe madje edhe periudha e ankimimit ishte po një ditë 16 dhjetor. Pra, në momentin kur kjo skem prej 450 milion eurosh, një grabitje monstruoze me plerat e vendit, ku prej Bashkinë e Tiranës, Fjedë e Basanit, madje përsa e përket rastit Bashkisë Tiranës, në lidhje dhe me Bashkinë e Veronas, ku kishte një skemë mafioze të Ndraghetas të arrestuar në Itali, gjithmonë të lidhur me këtë skemë e menaxhimit të plerave, po, tini të bindur që ka media, po mund të ketë përfaqësues të tjerë të politikës, të cilët janë në mënyrë apo tjetër përfshirë në këtë skema. Dhe kjo impakton lirinë tuaj për të folur, lirinë time për të shprehur, apo dhe lirin këtu jemi dhe pozicionet e tjerëve. Beson se pak do të shohë deri në fund për shkak se unë kur thoni që janë në vendime të gjithë jetojnë në Shqipëri, në momentin kur del një VKM dhe brenda një dite nënt ministri japin aprovimin, miratojnë tekstin, japin kohën e ankimimit. Në një kohë kur në Itali kryetari bashkisë, drejtori i përfshirë në këto projekte lidhet me Ndraghetën, Në momentin kur projekti i Fierit dhe i Tiranës janë ende në ajër, nuk kanë mbaruar pa transparent, zero. Në momentin kur zonja Stella Gugauje, mos gabojave, kur ishte 26 vjeqe, kur u bliu koncesioni i Elbasan 26 vjeqe. Në momentin kur Klodian Zoto është komplet një fantazë, nuk ka dhe një intervistë të vetme, ndërkohë i jepen 450 milion euro. Ka vetëm një rrugë. Rruga duhet jetë ajo e drejtësisë dhe duhet shkojnë deri te koka sipër. Nëse është Arben Ahmetaj, nëse është Edi Rama, apo kush do qoftë përfshi Erjon Velin, këtë do të tregojë drejtësia, pavonuar. Faktet janë aty, 450 milion euro, janë para tonat. Dhe personi i parë që është arrestuar, është sepse është ministra e mjedisit sigurisht. Po, patjetër. Po, mosaroj, personi i parë është tërkund. Tu kuptova. Dakor, këto kanë qenë qëndrimet edhe të ditës së dieshme. Lutem për t'ju rikthyer diskutimet edhe për Partinë Demokratike. Shkurtimisht duhet të pyes, pse mbritëm deri këtu dhe është Sali Berisha zgjidhje për situatën e Partisë Demokratike apo për ta kthyer në pushtet një person që është non grata, pavarësisht atë diskutimi që ju bë pak më parë për non gratën edhe marrëdhënien me SBA-n. E kam thënë dhe dua ta ripërsëris në mënyrë të vazhdueshme, janë demokratët që po përdorin Sali Berishën, një e kundërta. Demokratët kërkojnë një zgjidhje, cila është ajo? Më shumë meritokraci, më shumë transparencë kur bëhen listat e përfaqësuesve, që mos kemi zonjën Kaprata apo ato të tjera, që ju e keni shumë mirë. Ato dy zonjat e tjera pafund me 10 raste. Pra, sa më shumë meritokraci, sa më shumë transparencë, dinjitet, profesionalizëm. Dhe vetëm këtë mënyrë, duke fuqizuar votën e antarësisë, Partia Demokratike do të shkojë drejt fitores për vetes si forcë politike, po edhe për Shqipërinë, që jemi po. Demokratët po përdorin Sali Berishën? Deri në çpik, ose për çfarë procesi? Sali Berisha është një ndër themelusit historik të Partisë Demokratike. Është lider i cili ka qenë kryeministër, president i vendit dhe po, ka qenë ai që e bëri Shqipërinë të ndarësohet në NATO, pak në drejtimin e tij, në qeverisjen e tij, u hoqën vizat, u bë rruga kombit etj etj. Pra arritje madhore të cilat tregon vetëm një gjë, orientimin pro euroatlantik të Shqipërisë. Nga viti 2013 në largimin e tij deri më sot ai ka deklaruar haptazit, dorëheqjen e tij dhe nuk di në një rast, por listat nuk i firmoste ai, listat firmoseshin nga Lulzim Basha, nuk di që ai të ketë firmosur strategjit, por i firmoste tjetër kush në kryesi, etj, etj. A ka patur influencë? Pa tjetër, sepse kjo është demokracia, çdo kush duhet të ketë influencë. Ama drejtuesi ka qenë Lulzim Basha. Mbas 8 vitesh humbjes një pasnjëshme, mbas një, po, unë e them dhe këtë, dështimi për ta rithemeluar Partinë Demokratike që mbas 13 qershorit, un kam shkrimë publike për këtë gjë, ku bëj thirrje për një rithemelim Partisë Demokratike, Basha dështoi të rithemelonte Partinë Demokratike, vazhdoi me një kryesi të emëruar me 20 emërime nga 36, duke nda ca të nënë ca të njerëkës, ca me emërim, ca pa emërim, ca çojnë në gar, ca po i marr vetë si handpick që thotë amerikani, kështu që demokratët po t'jeni të bindur, u bashkuan masivisht foltorës Sali Berishës vetëm për një arsye, sepse kërkojnë më shumë demokraci. Dhe madje e kërkojnë nga Sali Berisha. Do të ketë gar, do të ketë më shumë demokraci. Nuk jemi në pushtet, jemi në opozitë.
Jo, po themi brenda marrëve të shkuara sot nuk kemi asnjë nga 61 bashkitë e vendit, që do thotë ka vetëm një ëndër që Sali Berisha apo të gjithë tjerët të cilët janë të përfshirë në foltorin i ofrojnë demokratëve. Është ëndra për një Shqipëri të çliruar nga krimi organizuar, nga korrupsioni, një Shqipëri që është më demokratike, një Shqipëri që e primon. Të kuptoj, po do të ketë garë apo çfarë? Sigurisht që në momentin kur vendi datës 11 dhjetor umblon nga vetë demokratët në mënyrë krejt transparente çdo ditë, nëntor dhjetori u lexuan emrat e firmtarëve. U bën një votim transparent për shkarkimin e tij. Po bëhet ky referendum për herë të parë. Nuk ditë këtë pas një referendum ndonjëherë tillë. Më besoni që kthimi i primareve. Nëse në referendum votohet që mos miratohet vendimi i kuvendit. Referendumi, tjeni të bindur, do të jetë një mënyrë që shqiptarët t'i tregojnë gjithë botës që ata janë demokrat, që e duan vendimarrjen të jetë para tyre në formën e një vote dhe që mos pranojnë imponime nga sipër. Referendumet janë demokratike. Dhe në momentin që jeni pro referendumeve, madje do t'ju them sinqertën, Lulzim Basha bëri përsëri një gabim tjetër. Ai kuvendin e që thiri anti kuvendin e 18 dhjetorit, ai duhet ta kishte shtyr, vetë thoshte demokrat, dilni votoni në referendum. Ky është demokracia, nuk është fakti që umblev një anti kuvend, por demokracia vërtet është po, votoni, më mbështesni në këtë referendum ose më kundërshtoni. Fakti që vetë Lulzim Basha i bën bish këtij referendumi tregon që në Partinë Demokratike është instaluar një kulturë antidemokratike që e vret shpresën për ndryshim në këtë vend. E fundit fare, pak a shumë të vjen keq për këtë situatë. Okej, nëse kjo është për demokratizimin dhe për një gjë më të madhe në Partinë Demokratike, patjetër që okej le të ndodhin në një farë mënyrë disa situata. Por të vjen keq kur edhe ne që merremi përdit me këtë punë, mezi e kuptojmë se çfarë do ndodhi, por dhe qytetarët e tjerë çfarë ka që nuk kuptoni? Ka një statut po tani kemi dy palë që nuk kemi njëra tjetrën që shkarkon njëra tjetrën. A nëse do të vendos gjykata, dakord. Jeni gazetar. Gazetari ka për detyrë të marrë tre burimet, apo jo, të pro, kundra dhe neutralin. Prandaj po të pyes, po të minimumi dy palët. Po ju arpërsi situata shumë e qartë, kristale e qartë. Ka një statut që thotë që po, antarësia, delegatët kanë të drejtë ta thresin kuvendin. Po, është ABC, ndryshimi diktaturë. Po pastaj ngecëm tek verifikimi. Ja për ta marrën. Firmave këtë. Jeni gazetar, ju bëni punën tuaj, ne bëm punën tonë. Patjetër, patjetër. 2 muaj organizatorët e vendor të kuvendit të 11 dhjetorit kanë lexuar emrat 1-1. Sa raste janë denoncuar që janë abuzive? Përpos një rasti në një media tjetër që tha, po prit ta shohë një firmën time, se nuk jam i sigurt. E pra, është bërë transparenca. Dhe ju si gazetar faktoni pa, transparencën. Momenti i dytë, pse keni qenë të ftuar? Momenti tjetër, pra, umblon. Ne nuk dimë kush janë gjithë delegatë. Dhe njëherë, më fal, jeni gazetar. Është bërë transparenca. Edhe njëherë, jeni gazetar. Fakti. Ka një listë që ka qenë publike, por ndoshta të gjitha, ose janë mbi 7600. A u lexuan emrat 1-1 çdo ditë? Po, këta emra po. Po, pra, si gazetar, po, verifikimi janë apo janë delegatë. Pra, momenti i parë, demokracia e mundëson antarësisë të vetë mblidhet. Momenti i dytë, është bërë transparente gjithë procesi i personave që kanë firmosur këtë referendum. Edhe momenti i tretë, janë pamjet e kuvendit që pëshini, i cili gjithashtu është dëshmitare për mënyrën se si organizohet kuvendi. Demokracia kjo është. Populli, sovrani, qytetari të ketë mundësinë të shprehet në një mënyrë kolektive mbi fatet e tyre të përbashkëta. Ne nuk mund të kemi një person që vendos për të gjithë. Janë të gjithë që shprehen nëpërmjet votës lirë, i cili është drejtimi që do të marrë fati ynë kolektiv. Kjo është demokracia dhe ata që fillojnë dhe fshihen pas procedurave janë antidemokratik, sepse ato duan diktaturën e kryetarëve, jo diktaturën e votës. Po, demokracia është një diktaturë, sepse ne duhet të bindemi dhe ato votim është një votim i cili na imponohet të gjithëve, pranojnë këtë realitet, nuk shoh. Jo, nuk është çështja me ne apo dhe me gazetarët. Nuk e kuptoni besoj ky gjë. Jo, të kuptova. Thatë që gati në 100 qendra votimi do të jenë, mirë po ka dhe në ato degë që edhe po mbyllen dyert, po ndrojnë mbrapa. Është një turp tjetër. Kur do të votoni? Ju e dini, keni dëgjuar besoj akuzat e kolegut Kliçi, i cili ka denoncuar një konflikt madje me individ me sa duhet të armatosur, për sa i përket mënyrës se si është menaxhuar hapësira ti, zyra, thjesht kemi zyra jemi në Shkodër, dega e Shkodrës, edhe këtu ja kjo është antidemokracia. Kush nuk do ngarën, ja, do Lulzim Basha, i erdhi një moment historik. Referendumi 18 dhjetorit duhet ishte një mënyrë për t'i thënë gjithë demokratëve, po, ne jemi demokrat, çfarë është të qenë demokrat fundit? Është mundësia për të shprehur nëpërmjet votës. Sarand ka pasur situatë dje, kjo është e Shkodrës, është to pamë që po. Kush merr me me vulën, do thotë që ai don të diktoj personalisht. Kjo është antidemokraci. Unë jam shumë e keqardhë këto pamje, ne gjithë kemi mbështetur Lulzim Bashën, kemi punuar me të, absolutisht kemi punuar që ishte edhe kryeministër. Por si vetë ti? Po, nëse për shkak të Shkodrës do votoni në një ambient tjetër etj, sa legjitim do bëj kuvendin apo do ndryshon gjë? Shikoni, mbretërit ishin sovran, por umblohen
populli, dhe populli tha shikoj, sovrani s'është breti, është vetë populli, dhe doli demokracia që e dinë gjithë sot, që ne është mundësia për qytetarë të votojnë. Demokracia nuk gjykohet, demokracia ushtrohet. Do të votoni në ambjente të tjera apo mbetet për të bërë sektor? Demokracia nuk gjykohet, sepse ndryshe mbreti nuk ishin larguar. Po kështu dhe Enver Hoxha do të thoshte, jo, më vjen keq, un jam në krye të Partisë Popullore Shqiptare, si e kishte emrin, PPSH-ja, etj etj, dhe nga PDSH, Partia Demokratike Shqiptare, do ta kthejmë në Partinë e Kryetarit Shqiptar. Ky është një turp. Kryetarokracia do të marr fund, nuk ka mënyrë tjetër. Nëse ky precedent i Partisë Demokratike nuk do të shkoj deri në fund, më besoni, ditë të zeza presin Shqipërinë. Çfarë senci? Do të ketë më shumë diktaturë, më shumë autokraci. Por unë jam me shpresë. Okay. Me shpresë sepse e ripërsisë dhe për publikun që na ndjek, çdo demokrat me 18 vjetor të shkojnë të votojnë. Shkojnë. Nuk ka. Po në Shkodër për shembull, do merrni një ambient tjetër? Patjetër, shikoni edhe një herë, nuk e mban një brav demokrat okay. një tjetër demokrat. Okay. Nuk e mban brava revolucionin demokratik. Nuk ka mënyrë tjetër. Okay. Shqipëria ka nevojë për më shumë frymarrje, po largohen shqiptarët, duhet largohen kryetarët. Shumë faleminderit. Limitin e kaluam.